A bërë me thanë se levatët në rekatin e dytë, jo. Rekatin e dytë ka fjallin ullin e para, jo. Nësi thua se levatët në ullin e parë, duhet me bëse visejgjde. Nësi thua se levatët, që ofta një piesë, Allahumme salli ala Muhammed e plëtsan, duhet me bëse visejgjde. Nëse thua ma pak, janis, Allahumme salli ala, dhe të bjerë men që i jenë ullin e parë, ngritë e shkamë, nuk e bënë se visejgjde.